disiplinë më të lartë në dështë të uh, A këndërani që pak të retorikat për luftë, uh, mujnë me këthy Kosovën në sytë, e botës si një vend që është konstant të të mundësis të, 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 të luftës? Ne I... nuk pebojmë to, po. ju në të ebo vëqisë po. dhe kërcimit e tina, deklaratet e tina, po për shtërë si pytje, sa so, për dëmë to të në aspektin ekonomik edhe të, të investimit, edhe pse nuk është në, në aspektin, mu po Kosovë, mu po si vatër e mundës me nuk është të shkaktu Kosova mire the, pra ndaj kjo shumë e rëndësishme, Kosova nuk është asë njerës ka qenë, asë njerë një histori nuk ka qenë vend, do më thonë, po parasysh politikave që ka ndodhë tu, Kosova ka pas një qasje shumë seriose ndaj uh, paches, po sigurisë dhe stabilitetin në raja. Këtu do më thonë është një qaja pika, ndështë ta highlight ishë me thonë pika është ndreqme e gjitha që mundë e me thonë, adhe nëse diqka mundë e me më krenu, është që gjithmonë e kemi mbajtë fëqinsin e mire dhe raportin konstruktiv ndaj gjithë tjerëve dhe asë njerës ka kërcnu Kosova, se vazhdimisht ka qene kërcnu me vetë prej Sërbis. Mjetin e kanë shë vendet sot Baltike ose shtetet Skandinave prej Rusisë edhe e kanë pas, edhe vendet sëllat kanë qenë pjesë në dështa me bashkimin sovjetik dikur. Pra ndaj ne nuk e kemi eksportu jo stabilitetin, Na kemi eksportu siguri, kemi tregu nivel të lartë edhe dhe demokracisë dhe të funksionimit veçanti edhe në këto vitet e fundit të, fundi të rendit edhe ligjit dhe përkushtimit për funksionim të shtetit mirëfelt. Pra ndaj gjithë që e vlerësojnë sakt e shohin këtë. Sa i përket bizneseve, sa i përket ekonomisë, ka përpjekje të vazhdushme edhe në atë aspekt. Dhe dhe po shijet edhe tash edhe vetë prezenca edhe kryo-ministrit, ministrave, qoft me kompani, qoft me promovimin, tash janë aktualisht në Zvicër para Davosit kanë qenë në një panaerë në cilin ka 12 kompani kosovare që miren të gjitha me eksport të mobiliris, e do të ketë edhe shumë të tjera, sa i përket teknologjisë informative, kanë qenë ma here, do të vazhdojnë, edhe disa sektorve që do të ketë në përshtetjet drejt për drejt, do të ketë një shtytjet madhe të projekteve interkoneksionit në ndërlidhjeve të rrugve, të cilat në vitin 2024 kanë me bobo me Republikën e Shqipëris, lajmë fantastik është miratimi i trases për hekurudhen Prishtin Durs, nga Gjakova dhe Shkodra, do më thonë po botë ndërlidhja e kretë Kosovës në kuptimin matë mirë infrastrukturor prej autostrades që egziston me Shqipërin, nga Morina, prej autostrades me Shkupin, ka shëve linja e kërodhur.